traviaçorën, masi e kanë shtinë në thesin e të vdekurve, një ushtarë tërk e ka qelë veç për me këqyrë. Gjitha sene kena vendus brenda natës edhe më në gjesë kena fluturu. Në asistuja kena pregadit terenin derisa edhe kena mojt derisa kanorë dhe ambulanta turke me ekipet e veta. Edhe më ramë kena travjeçorën, masi e kanë shtinë në thesin e të vdekurve, një ushtarë tërk e ka qelë veç për me këqyrë. Kush është, se i shkon një asoj lojës edhe ka vrejt dhe lët pak në sy edhe kina në hathirë, kina intervenu me RKP me njerë e kina mojt zollë dheri sa ka në ardhë prapë ambulanta turke me ekipet vetë. Qyshë lëpë kina bashkunu me ekipen e FSK-s edhe me ekipet tjera ku kanë qenë me detektor infratermal edhe me detektor zonit. Ashtu ata dyshojshin që ka persona gjallëna, tani filleshëm për kërkimin e tyre. Edhe jën kom pa parare. U kon shumë ndjenja mirë ato veç zoti që na ka mundësu me realizua ndjenjë, po edhe u kon edhe vështirë, u kon shumë se është një gjendje shumë e të mërshme në atë pjesë. Ka viktima shumë ta ka mënyrat ndryshme të tekër. Shumë u kon eron, po në ato tunën që kina mujt me ndimun, s'kina ezitun kur gjë. Vullnetarë ka pas me kina bashkëpunu me dhe minatorë, po ata ndimojshin punën e punë të vrashta shumicën, edhe na si ekip ma specializu në tani në këtu mënyra tjera. Po vështërsi ka pas të shumë, ta ka pas kryesisht ka qenë atje ku s'ka funksionu kur gjë heq, abde nuk kon rrjeti jashtë gjithë sen, udhëtimi gjatë ka qenë pej aeroportit deri në vendin e ngjarjes edhe me viktima. Ka pas viktima shumë të rast të trauma shumë. U ka pas ketë familja ka qenë e mbytnë në një dhumë. Dhe asë një antari familjes ka qenë i pështumë. Na e kena bo veç që deri sa kanë, na kena pos përgjegjësive deri sa kanë ardhur ambulantat turke, na e kena kry, na jemi intervenim në vend ngjarjes, edhe si kanë ardhur ata, na e kemi ndihmu deri në ambulancë edhe tani ata janë morë në spital. Po mbrëm që ish me atë fushë një 3-vjeçare, pas gjysore na ka lajmëruar që është në gjendje të mirë edhe çdo gjë është në rregull. Ku kon me puls zero në fillim kur e kemi gjetur. Shumë është një gjendje e papërshtueshme. Ka qenë shumë e vështirë, po fal shokëve na koni një ekip shumë i mirë edhe i trajnu mirë, e kena mbajt njën e tjetrin edhe vullneti për ndimen që sa dhe pak një me pështu bilet gjallë, aja na ka shtymi kalu gjitha. Gazetën Demos mund të ndishtni edhe në kanalin në YouTube.